نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار سداشو بليزن كترسنتوار عمر بن الخطاب رضي الله عنه يتيلي صوت سيدر قوري الله صلى الله عليه وسلم كثان لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله رواه البخاري ومسلم فكترسنتو عمر بن الخطاب رضي الله عنه يتيلي صوت سيدر قوري صلى الله عليه وسلم كثان Mos e të proni në lavdrimin tim, ashtu si që të pruan krishterët, në lavdrimin e Isa ibn Maryam, unë jam robi Allahut, prandaj thoni për mua, robi Allahut dhe i dërguar i ti. Hadithin e transmeton Bukhari dhe Muslimi. Këtë hadith e ka përmendur autori në kapitullin e argumenteve të cilat të regojnë se shkaku i kufrit të beni bive të Ademit, dhe lënjës së fejës nga ana e tyre është teprimi në njerëzit e mirë. Pikërisht autori ka sjellë të argument për të vënë dukje se teprimi në Isa ibn Maryam dhe më vonë edhe teprimi në profetin sallallahu alaihi wasallam, pra në lavdrimin e Isës dhe në lavdrimin e profetit sallallahu alaihi wasallam bëri që ata të adhuroheshin përveç Allahut, të mbesheshin, të atriboheshin të drejta dhe veçori që i takojnë vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. La të truni, mos me lavdroni mua. El itra në gjuhën arabe është te kalimi i kufijet në lavdrim, ose lavdrimi në mënyrë të tepruar, ose gënjeshtra në lavdrim. Pra mos e teproni në lavdrimin tim, ashtu si që tepruan krishterët në lavdrimin e Isa ibn Maryam. Fragmenti parë këtij hadithi që është al-itra, teprimi në lavdrim, do të thotë që nuk është e lejushme që ta teprosh në lavdrimin e profetëve. Sigurisht se tepruan popujt e kaluar në lavdrimin e profetëve të tyre dhe prej tyre kanë qenë edhe krishterët, të cilët e tepruan në lavdrimin e Isa ibn Maryam. Isa ibn Maryam, kush është Isa ibn Maryam? Isa ibn Maryam është i biri i Maryamës, të cilën Allahu subhanahu wa taala e krijoi pa babë. Prandaj ai dedikohet, i atribuohet nënës së tij, thuhet Ibn Maryam, djali i Maryamës. Allahu i lartuar Ademin e krijoi pa babë dhe pa nënë dhe me fuqinë e tij e krijoi Isën alayhi salatu wasalam pa babë. Allahu i lartuar sa bëhu edhe ai u bë. In mathal Isa 'inda Allahi kama mathal Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Shembulli i Isës tek Allahu i lartësuar është si shembulli i Ademit. Ai e krijoi atë prej baltë dhe i tha atij bëhu, edhe ajo bë. I tha atij krijohu, edhe ajo krijua. Pra ky është shembulli i Isës alayhi salatu wasalam tek Allahu subhanahu wa taala. Të krishterët e tepruan në të drejtën e Isa ibn Maryam alayhi salatu wasalam. Isa ibn Maryam është robi Allahut dhe i dërguar i tij. Allahu i lartësuar e krijoi atë pa babë, sikur se e përmendëm. Ai ishte i dërguar i Allahut, e adhuronte Allahun një të vetëm, i ftoi njerëzit për të adhuruar një Zot të vetëm. Nuk ka pretenduar se ka cilësi hyjnore, nuk ka pretenduar se është i adhuruar përveç Allahut subhanahu wa taala. Asnjëherë nuk ka pretenduar se ai ka ardhur për të vrarë që të fshihen gjunafet e njerëzisë nga koha e Ademit e deri në kohën e fundit.
Ai asnjëherë nuk ka pretenduar se është biri i Zotit, sikurse pretendojnë gënjeshtarët. Përkundrazi, në ditën e gjykimit kur Allahu i lartësuar t'i grumulloi të parë dhe të mbrëmit, do të demaskohen krishterët, sepse Allahu i lartësuar do të zhvilloj një dialog me Isa ibn Maryam para njerëzve. Do t'i thotë Isa ibn Maryam, "Wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah?" Përkujto kur Allahu subhanahu wa ta'ala do t'i thotë Isës të birit të Marijemës, a ti urdhërove njerëzit që të merrin ty dhe nënën tënde të adhuruar përveç Allahu subhanahu wa ta'ala, do të thotë, subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bi haqq. I lartësuar i madhëruar je ti. Nuk më takon mua që të them atë që nuk më takon. Do të thonë nuk është e drejtë, nuk du. Nuk është e përshtatshme për mua që të them atë që nuk është e drejtë, atë që nuk e meritoj. Ma kurtu lehum illa ma amartani bih, ani abudullah rabbi wa rabbakum. Nuk u kam thënë atyre gjë tjetër, vetë se atë që më ke urdhëruar për të, që të adhuroni Allahun, Zotin tim dhe Zotin tuaj. Wa kuntu alihim shahiden ma dumtu fihim. Isha dëshmuas midis tyre, për dhe isa isha në midis tyre. Falemma të ofejtani, kunta anta rraqib alihim, o anta ala kulli shahiden. Pasi ma morë shpirtin mu, ti ishe mbi këqyrës me ta, dhe ti je gjithë dëshmuas i çdo gjëje. Pra, Allahu subhanahu wa ta'ala, me këto fjalë që i drejtohet Isës, dhe me shfaqësimin e Isës a.s. do t'i demaskoj krishterët, të cilët kanë adhuruar Isën, kanë adhuruar nënën e Isës Marjamën, kanë besuar në Trinitetin si që pretendojnë ati, birë dhe shpirti i shenjtë, të gjitha këto janë bisnitni. Pra krishterët e kanë tepruar në të drejtën e Isës, e kanë ngritur ata në shkallën hyjnore, e kanë adhuruar përveç Allahut, i kanë veshur atë cilësi hyjnore, e kanë bërë atë birë të Zotit. Profeti sallallahu alaihi wasallam i drejtohet ummetit të tij, sepse ka qenë shumë i interesuar për të ndërprerë të gjitha shkaqet e idhujtarisë, të gjitha shkaqet e shirkut të kufrit, e të daljes së njerëzve nga feja e Allahut. Prandaj ka thënë, la të truni, mos e teproni në lavdrimin tim, ashtu si që tepruan krishterët në lavdrimin e Isas. Isas, unë jam robi Allahut. Pra, këtu, në këtë fragment, profetës sallallahu alaihi wasallam, tërheq vëmendjen për një realitet madhështor. Pra, unë jam robi Allahut, unë jam një krijesë, unë jam dorë të Allahut, nuk kam në dorë asgjë. Dhe kjo është lavdrata më e madhe që i bën të dërguarit të Allahut, të thuash që është robi i Allahut, adhuruesi i Allahut, i nënshtruar ndaj Allahut. Allahu i lartësuar me këtë gradë ka lavdëruar atë në Kur'an, ka thënë: "Te barekallazi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil-'alamin nadhira." I madhruar dhe i lartësuar e i bëkuar është ai i cili e zbriti Furqanin, dalluesin ndërmjet të vërtetës dhe të pavërtetës, Kur'anin, mbi robin e tij, pra mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, që të jetë paralajmërues për të gjithë botrat. Atëherë në këtë ajet e ka cilësuar Muhamedit sallallahu alaihi wasallam rob të tij. Gjithashtu në Kur'an Allahu i lartësuar ka thënë: "Subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla." I lartësuar dhe i pastër nga tëmetat e mangësit, është ai i cili bëri që natën robi i tij të ecte, të kalonte, të udhëtonte nga El Mesjidul Haram deri në El Mesjidul Aqsa. Pra edhe në këtë ajet Allahu i lartësuar ka cilësuar të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam rob të tij. Kjo që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është robi i Allahut. Prandaj ka kërkuar për ne që të thajmë për të robi i Allahut. Është deklarim i hapur dhe i qartë se ai nuk ka cilësi hyjnore. Ai është rob dhe nuk është zot. Ai është adhurues dhe nuk është i adhuruar. Ai është i nënshtruar ndaj Allahut dhe nuk meriton asnjë lloj adhurimi. Sallallahu alaihi wasallam. Fa inna ma ana 'abdun faqulu 'abdullahi wa rasulih. Un jam rob, prandaj thuni robi Allahut dhe i dërguar i tij. Thuni robi Allahut dhe i dërguar i tij. Pra, në këtë fragment robi Allahut dhe i dërguar i tij gjejm kundërvendje ndaj dy grupesh. Grupi i parë janë ata të cilët e kanë tepruar në të drejtën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, sigurisht edhe shumë prej popujve të kaluar, e kanë tepruar të drejtën e profetëve të kaluar. Si kanë tepruar? E kanë ngritur në shkallën hyjnore, duke i atribuar profetit sallallahu alaihi wasallam cilësi që nuk i takojnë vetë Allahut, duke vepra që nuk i takojnë vetë Allahut, duke adhuruar Muhamedit sallallahu alaihi wasallam përveç Allahut, sigurisht do ta përmendim më vonë. Ai është robi i Allahut. Dhe e dyta, grupi i dytë që kundërvihemi me këtë fragmenti është
janë ata të cilët kanë përgjinshtruar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pra nuk kemi as teprim as neglizhencë. Teprimi do të thotë që nga grada e robit ta ngresh në gradën e Zotit, ta adhurosh përveç Allahut. Ti mveshësh gjëra që i takojnë vetëm Allahut subhanahu. Nëse neglizhenca do të thotë që ta përgjinshtrosh, mos ta besosh, mos ta duash, mos i nënshtrohesh, mos i japësh përparësi sunetit të tij, prandaj ka thënë robi Allahut dhe dërguar i tij. Kjo është vlerësimi më i madh që i bëhet Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Në këtë shkallë ka ngritur Allahu, kështu e ka vlerësuar Allahu, kështu e ka lavdëruar Allahu dhe kështu duhet që ta lavdërojmë ne. Është e meritueshme kjo për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe është e mjaftueshme robi Allahut dhe i dërguar i tij. Atëherë la ta throni kema atratin nasara Isa ibn Maryam. Mos më lavdroni mua ashtu siç lavdruan krishterët e Isën të birin e Maryamës. Un jam rob, prandaj thoni robi Allahut dhe i dërguar i tij. Por megjithëse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në mënyrë të qartë dhe haptazi ka deklaruar që është robi Allahut dhe ka kërkuar prej nesh që të themi për të robi Allahut dhe i dërguar i tij, mos sa teprojmë dhe mos sa neglizhojmë. Të paditurit, ignorantët, adhuruesit e varreve, sufistët, bidaçit, të humburit, të devijuarit, nuk i dëgjuan këto fjalë nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E tepruan në të drejtën e tij dhe e përzin adhurimin Allahut me adhurimin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E ngritën Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në gradën hyjnore, në shkallën hyjnore. I mveshën atij cilësi rububie, vepra që i takojnë vetëm Allahut subhanahu wa taala. E adhuruan Muhammedin sallallahu alaihi wasallam përveç Allahut. Bëjnë, shkojnë a kupton ke varri dhe kërkojnë që të bëjnë tawaf rreth varrit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Zotohen për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, i lutën Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, kërkojnë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, kërkojnë ndihmë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Të gjitha këto i takojnë vetëm Allahut rrugëtuar dhe askujt tjetër përveç tij. Pra, kemi prej sufistëve, prej ignorantëve, gënjeshtarëve, bidatçive sot, të cilët pretendojnë se janë muslimanë, që thonë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka aftësi për të vepruar në univers ashtu siç dëshiron, për të zbrëshjuar, për të rregulluar gjendjen, për të sistemuar punët. Këto vepra i takojnë vetëm Allahut. Kjo është domethënia e tauhidit rububie, gjithë rregulluesi i çështjeve sunduese. Ka prej bidaçive sot që mendojnë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam din të fshehtën, e din çdo gjë. Në një vjesh shumë të përhapur në botën islame, e cila lefdrohet, këndohet shpesh në përmevlute. Është thënë, pra në besën në vjeshën e Busirit, ku ka përmendur, u min ulumi ka ilmu lauhi wal kalemi. Për njohurive të tua, është njohuria e lauhul mahfudhit, dhe më thënë, çdo gjë që shkon në lauhul mahfud. Pra sipas tyre Muhamedi sallallahu alaihi wasallam din gjithë të fshehtën. Të fshehtën e din vetëm Allahu. Askush tjetër përveç tij. Dhe ai që pretendon se ka në i krijes përveç Allahut që e din të fshehtën, ai bën kufër sepse bien kundërshtim haptazi me fjalën e Allahut në Kur'an, kul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Thuaj, nuk e din askush tjetër përveç Allahut të fshehtën e qiell dhe në tokë. Profeti sallallahu alaihi wasallam është urdhëruar nga Allahu lartësuar në Kur'an që të deklaroj se nuk e din të fshehtën. Kul la aqulu lakum 'indi khazainullah wala a'lamu al-ghayb wala aqulu lakum inni malak. Thuaj, unë nuk zotroj thesaret e Allahut. Nuk e di të fshehtën dhe nuk u them juaj që jam melek. Pra nuk e di të fshehtën. Thuaj ju njerëzve, nuk e di të fshehtën. Nuk e kuptojnë Kur'anin? A nuk është deklaruar qartë në Kur'an nuk e di të fshehtën? Profeti sallallahu alaihi wasallam gjithashtu është urdhëruar në Kur'an për të thënë: Kul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah, walau kuntu a'lamu al-ghayba lastakthartu min al-khayr wama massani as-su'. Thuaj, unë nuk zotroj për veten time, as dëm dhe as dobi. Sikur të dija të fshehtën, do të shtoja të mirat për veten time dhe nuk do të më prekte e keqja. Pasi sikur të dija të fshehtën, çfarë do thotë? Ky do thotë që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk e din të fshehtën. Se ka ditur të fshehtën. Por gënjeshtarët, shpifarakët, mashtruesit, bidaçit refuzuan këto realitete të qarta që kanë ardhur në Kur'anin e Madhërisëm dhe i atribuan Muhamedit sallallahu alaihi wasallam atë që i takon vetëm Allahut të lartësuar, e cila është dija rreth të fshehtës. Ata e adhurojnë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam përveç Allahut, kërkojnë për Muhamedit, kërkojnë shefatin, kërkojnë kryerjen e nevojave, zgjedhjen e nevojave.
zgjedhin problemeve, kërkojnë fëmijë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kërkojnë ndihmë shpëtim Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kërkojnë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që ndihmohet ummetja të dalë nga situata. Kërkesa, lutja, adhurimi nuk i takon vetëm Allahut subhanahu wa taala, sikur se e kemi përmendur. Gjithashtu kanë thënë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është krijesa e parë që ka krijuar Allahu, ndërkohë që argumentet janë qarta që krijesa e parë që ka krijuar Allahu është kalemi, pastaj është arshi. Ata kanë thënë që drita e Muhamedit është prej dritës së Allahut. Pa tamam siç kanë thënë krishterët në drejtën e Isës. Isa është një pjesë e Zotit, apo besimi në Trinitet, apo panteistët. Pas sipas tyre Zoti e ruajt Muhamedi që ka një pjesë e Allahut. Kanë thënë që drita e Muhamedit është e pafillimt. Kanë thënë që krijesat janë krijuar për dritën e Muhamedit. Kanë thënë që krijesat janë krijuar për Muhamedin, ndërkohë që Allahu thotë në Kur'an, unë nuk e kam krijuar gjinte dhe njerëzit vetëm që të më adhurojnë mua. Atëherë nuk kanë krijuar krijesat për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Janë krijuar për të adhuruar Allahun, për të nënshtruar Allahut dhe jo për hir të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj kanë shpifur ca hadithe, kanë shpifur ca hadithe për të mbështetur këto bystytnitë të tyre, të cilat bien kundërshtim haptazi me Kur'anin dhe Sunetin e sakt të Profetit sallallahu alaihi wasallam. Derisa ka thënë vjeshtari i tyre, Al-Busiri ka thënë: "Da'mat ja'athu an-nasara fi nabihim" وحكم فيه مدحا ما شئت واحتكمي كثان لera atë që kanë thënë krishterët në të drejtën e profetit të tyre dhe lavdroj atë sa të kesh dëshirë pa kufizim. Krishterët që kanë thënë të drejtën e Isus që është biri Zotit, mi fjalë sipas tyre mjafton që mos thosh për Muhammed ose them që është biri Zotit. A thuaj çat dush tjetër me fjalë, veshja ti vepra rububia, e kupton cilësia që i takon vetëm Allahut, e adhuroj përveç Allahun, e ngrejë ngrat të Allahut se s'ka problem. Kufri nuk është vetëm kjo fjalë, me thon që është biri, domethën Muhammed është biri Zotit. Kufri ka mjaft lloje. Kufri ka mjaft shkaqe, sigurisht e dini. Nuk është vetëm kjo fjalë. Pra shikoj çfarë fjalësh të shëmtuara që kanë thënë me fjalë sufistët për të tërhequr njerëzit që ta adhurojnë Muhamedit, që ta madhrojnë atë. Shkaku i kësaj kush ka qenë? Teprimi në të drejtën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ansish më është kupton që në vjeshtat e Mevlutit e në librat e sufistëve gjen gjëra të çuditshme në teprimin e tyre në të drejtën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, gjëra të cilat nuk i don Muhamedi, gjëra të cilat nuk është i kënaqur me të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Sepse ai ka thënë la ta truni, mos e teproni në lavdrimin tim, siç e tepruan të krishterët në lavdrimin e Isa ibn Maryam. Sepse unë jam robi i Allahut, prandaj thoni robi i Allahut dhe i dërguar i tij. Atëherë, teprimi në të drejtën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam e vërem në shumë aspekte. Për sa i përket besimit, morëm mjaft shembuj. Për sa i përket bidateve të ndryshme të cilat janë shpikur si madhrim dhe lavdrim e teprim i paligjshëm në të drejtën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Realiteti është se nuk është vlerësim për Muhamedin ky sallallahu alaihi wasallam. Nuk është madhrim për ta, nuk është dashuri për ta. Madhrim, respekt dhe dashuri për të do të ishte nëse do ndiqi sunetin tim me përpikmëri dhe do të thohej për ta me zemër, me fjalë. Dhe do të zbatoj me vepra ky realitet, robi Allahu dhe i dërguar i ti. Një ndër shfaqjet, ose një ndër, do më thënë, faktet që demonstrojnë dhe të regojnë për të primën e të drejtën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është me vluti, që ne kemi dëgjuar dhe vazhdojmë të dëgjojmë për të vazhdimisht. Dhe praktikohet në shumë vende, ose në shumicën e vendeve islame, praktikohet edhe këtu në vendin tonë. Një veprim kjo që nuk ka origjinë në sunetën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, nuk e ka vepruar sahabët, madje as disa shekuj pas kohës së sahabëve, pastaj më vonë është pikur. Mevluti nuk është vepruar nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, si rridhoi, nuk është sunetë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, është bidat, është i palishëm. Një. E dyta, mevluti është shkak që çon për në teprimin e lavdrimit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pra që çon në shirk. Prandaj përmban mevluti shumë gjëra të cilat bien kundërshtim me akiden tonë. Mevluti ose festimi i lindjes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ndryshe është përngjasim me festat e krishterëve, sepse ata e festojnë
lindjen e Isa ibn Maryam alayhi salatu wasalam. Mevluti hap dyert e bidatit dhe bllokon dyert e sunetit, bllokon rrugën e sunetit. Prandaj ata që festojnë Mevlutin vërehet tek ata veprimi shumë bidateve dhe varrosja e harresa e shumë suneteve. Kështu që festimi Mevlutit është kak për lënje pas dore të sunet Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe për veprimin e bidateve të cilat bie në kundërshtim me sunetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ndoshta ndonjëri do thotë do kupton që neve kemi për qëllim madhërimin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Përgjigjja është se madhërimi i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam bëhet ashtu siç ka ardhur në Kur'an dhe në Sunne dhe jo ndryshe nga ajo që ka ardhur në Kur'an dhe në Sunne. Dhe bidati nuk konsiderohet madhërim ndaj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, por se konsiderohet mangësim ndaj tij. Konsiderohet mangësim për arsye se bie në kundërshtim me atë që na ka ardhur Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ndoshta ndonjëri do thotë se shumica e botës islame feston me vlutin. Atëherë pse mos ta festojmë atë? Përgjigjja është se shumica nuk ka qenë dhe nuk do të jetë ndonjëherë argument. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an, dhe nëse do të bindesh shumicës atyre që gjenden në tokë, të humbasin ty nga rruga e Allahut. Të humbasin ty nga rruga e Allahut. Ndoshta ndonjëri do thotë e kupton që neve kemi për qëllim me këtë veprim që të kujtojmë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe kujtimi i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është diçka që është urdhëruar për të në ajetet e Kuranit dhe në hadithet e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Në Kuran Allahu na ka urdhëruar që të shojmë salavat me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Në sunetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam profeti na ka urdhëruar që të shojmë salavat mbi të, të lexojmë se salavatin profetit sallallahu alaihi wasallam. Pra kjo do të thotë që të kujtojmë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Do të themi që ne kujtojmë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam 5 herë në ditë namaz, e kujtojmë në ezan, e kujtojmë salavate, e kujtojmë shpesh, por kujtimi Muhammedit sallallahu alaihi wasallam do të jetë sipas asaj që ka ardhur në sunne. Dhe jo në mënyrë të shpikur sikur se pretendojnë ata. Jo në mënyrë të kufizuar në një kohë që nuk e ka kufizuar Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, sikur se është festimi i lindjes së tij sallallahu alaihi wasallam. Nëse në njëjtë do të thotë kupton që ne grumullohemi dhe tubohemi në festimin e Mevlutit për lexuar historinë e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, për të kujtuar atë që ka vepruar Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe për të rigjalluruar tek ne dashuria për Muhammedin, dëshira për zbatimin e sunetit të tij dhe për ecjen në rrugën e tij. Përgjigjja është se neve duhet që të kujtojmë jetën e profetit, ta lexojmë dhe ta studiojmë atë, që të na shtohet dashuria për ta, që të ndjekim sunetin e tij gjatë gjithë vitit dhe nuk ka pse të specifikojmë një ditë, sepse specifikimi një dite, veçimi dhe kufizimi një dite për festim është bidat, sikurse përmendëm, është ngjashëm me krishterët dhe nuk është për festën tonë. Prandaj ata njerëz që mendojnë se do të mësojnë njerëzve islam me Mevlutit kanë dështuar dhe nuk po vërejmë asnjë sukses në punët e tyre. Përkundrazi, vetëm devijim, lajsitje, s'po vërejmë tek ata gjë tjetër. Se bidati nuk mund të arrihet me anë të mirë, bidati nuk mund të jetë, a kupton, shkak për të mirë. Nuk rrihet për bidatit vetë humbje, devijim, lajsitje. Prandaj le të zgjedhim udhëzimin që ka ardhur me të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për të mësuar njerëzve fenë islame, për të mësuar njerëzve hajrin. Atëherë, të gjitha këto që i përmendëm pak më parë shfaqen dhe demonstrojnë të primin në të drejtën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ose të primin në lavdrim në Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, i cili është ndaluar rreptësisht në hadithin e kaluar. Nuk ka dyshim që ne jemi urdhëruar për të dashur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Dhe dashuria për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam ka disa gjëra që në nëndzisim për ta vërtetuar në zemrat tona, ka disa shkaqe që na bëjnë ta duam për profetin sallallahu alaihi wasallam. E para gjë, të përmendim gjërat të cilat na nëndzisim për ta dashur profetin sallallahu alaihi wasallam. Dashuria ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam do thotë që të bësh ato që
e vepron edhe Allahu subhanahu wa taala, sepse Allahu i rrecuar don Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Allahu i rrecuar ka vlerësuar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Prandaj ne duam atë që e don Allahu subhanahu. Ne vlerësojmë atë që e ka vlerësuar Allahu subhanahu wa taala. Allahu i rrecuar ka ngritur atë lart në Kur'an dhe ka thënë: "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Vërtet ti je një gradë të lartë morali. Allahu i rrecuar është betuar në të në Kur'an, le amruke innahum lefi sekretihim ja mehun, dhe dhije që Allahun nuk betohet vetën një gjë që është e madhërishme, një gjë të vlerësuar, dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është i tillë. E dyta, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka prejardhje të lartë, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka pas virtyte të larta, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka pas moral të lartë, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është shembulli jonë, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka na ka ardhur ne me udhëzimin dhe dritën dhe kjo nuk ka diskutim që na shtyn për ta dashur ata. E treta, dashuria ndaj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është kusht për besimin tonë. Madje Sheikhul Islam Ibn Taymija ka thënë se Islami nuk mundet që të ngrihet, nuk mund të ekzistojë pa dashurinë ndaj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, pa lavdrimin dhe vlerësimin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Lavdrimi, dashuria dhe vlerësimi i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është diçka e pashkëputshme nga ekzistenca e fesë islame. Dhe mbijetesa e fesë islame. Në qoftë se nuk do të ekzistojnë lavdrimi, vlerësimi dhe dashuria për Muhammedin sallallahu alajhi wasallam, atëherë do thotë që nuk ka islam. Ajo që ne nuk e pranojmë është teprimin në mënyrë teprimin në lavdrimin e Muhammedit sallallahu alajhi wasallam, tejkalimi i kufirit ose tejkalimi i kufive që i ka përcaktuar shariati në lavdrimin e Muhammedit sallallahu alajhi wasallam. Por dashuria për Muhammedin sallallahu alajhi wasallam është kusht. Dashuria për Muhammedin sallallahu alajhi wasallam është detyrë. Dashuria për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, sikur sa e përmendëm, është detyrë. Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an: "Kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi." Wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Thuaj në qoftë se prindërit tuaj, fëmijët tuaj, vëllezërit tuaj, bashortët tuaja, farefisë juaj, pasurinë që keni grumulluar, tregtinë që keni frikë se mos të dështojë mos humbasi, vendbanimet që i keni, në qoftë se këto janë më të dashura tek ju se Allahu dhe i dërguari i tij, dhe se xhihad në rrugën e Allahut, atëherë prisni derisa Allahu të japë urdhrin e tij. Vërtet Allahu nuk i ozon njerëzit al-fasiqun, njerëzit e prishur. Pra, në këtë jetë jemi të urdhëruar që të japim përparësi dashurisë së Allahut dhe dashurisë së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra dashurisë ndaj Allahut dhe Muhamedit sallallahu alaihi wasallam para prindërve tan, para fëmijëve tan, para bashorteve tona, para vëllezërve ton, para farefisit ton, para pasurisë, para tregtisë, para vendbanimit, atdheu sikur sa e përmendën disa njerëz. Të japim përparësi Allahut, të dërguarit të tij dhe xhihadin në rrugën e Allahut. Në qoftë se kështu nuk veproj, atëherë ne jemi në rrugë të gabuar. Në Sahihun e Buhariut ka ardhur se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Nuk beson ndonjëri për jush, derisa nuk plotësohet besimi i asnjërit për jush, derisa unë të jem më i dashur tek ai, sesa babai i tij, sesa prindërit e tij, sesa fëmijët e tij dhe se të gjithë njerëzit. A duhet të japim përparësi dashurisë ndaj Muhamedit sallallahu alajhi wasallam para të gjithë njerëzve. Ka ardhur në hadith të saktë nga Umar ibn Khattab radhiyallahu an, ose ku është përmendur Umar ibn Khattab radhiyallahu an, se një ditë profeti sallallahu alajhi wasallam kishte kapur për dorë Umerin radhiyallahu an, dhe Umeri i thot profetit sallallahu alajhi wasallam: "O i dërguar i Allahut, ti je më i dashur tek unë se të gjithë njerëzit, se prindit e mi, fëmijit e ti, fëmijit e mi, bashortja ime, përveç vetes time." Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha: "Jo Umar, derisa ti më i dashur tek ti dhe se vetja jota." Atëherë Umar radhiyallahu anhu tha: "Ti tani më i dashur tek unë se sa edhe vetja ime." Atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam i tha: "El ane ya Umar." Tani o Umar, pra tani u plotësua besimi jot Umar. Kështu që plotësohet besimi derisa profeti sallallahu alaihi wasallam të jetë më i dashur tek ne se vetvetet tona edhe të gjithë njerëzit. Gjithashtu në Sahihun e Buhariut në hadithin e Enesit ka ardhur se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Thalathun man kunna fi wajada halawata al-iman."
Tri gjëra në qoftë vërteton njeriu do të gjejë ambërsinë e besimit. E yekun Allahu rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Që të jetë Allahu dhe i dërguari i tij më të dashur tek ai se çdo gjë tjetër. Pa që ta duash Allahun dhe të dërguarin e tij më shumë se çdo gjë tjetër. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. E dyta është që në qoftë don një rob mos a doja ato vetë për hir të Allahut. Wa an yakraha an ya'uda fi al-kufri kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Dhe që të urej kthimin në kufër, ashtu si që urren hedhjen në zjarr. Shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kanë dhënë shembuj të shkëlqyeshëm në dashurinë që i kishin për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Në dashurinë që i kishin ata për Muhamedit sallallahu nuk do të vresh me vlut, as bidate, as risi, as humbje, as teprim në lavdrim. Dashuri tamam, siç ka ardhur në shariat. Sakrifikonin trupin e tyre, gjakun e tyre, çdo gjë pasurinë e tyre për mbrojtjen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Derisa ka dëshmuar Abu Sufjani dhe ka thënë, nuk kam vërejtur njerëz që të duan në njëri më shumë se çdoshin shokët e Muhamedit, Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Në luftën e Hudejbijes është shfaqur një gjë e tillë hatazi dhe shumë qartë. Shokët e Muhamedit garonin për zbatimin e urdhrave të tij, për respektimin e tij, për të shërbyer Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Sikur se ka ardhur në Sahihun Buharit. Po kjo, domethënë, nuk ishte me sy fajsi sikur sa e bën shërbëtorët me mbretërit. Ishte dashuri. Ishte përzemërsisht, kishin dashuri për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Andaj Sa'd ibn Muadh i tha Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kur do të shkonin në luftën e Bedrit, i tha sikur të qëndrojnë në këtë vend, kishin një grup që do të qëndronin me ty, të mbronin ty, dhe ne të shkonim u taku me armikun me luftu ata. Në qovë se ne do të triumfojmë, elhamdulillah, në qovë se ne do të triumfojmë, atë jetit kthehesh në Medinë, sepse atje ne kemi lënë disa njerëz të cilët ne nuk kemi pas dëshirë më shumë se ata për dalën gjihad, por se ata nuk e dinë si ti po der për të përballë me armikun. Prandaj kthehu se ata do të mbrojnë ty inshallah dhe më shumë se ne. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e falënderoi dhe e vlerësoi fjalën e tij, por vendosi që të merrte pjesë me ta në luftë. Pra kjo ishte dashuria e tyre për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Kush janë gjërat të cilat e vërtetojnë dashurinë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam? Unë do t'i përmend shkurtimisht disa gjëra, sepse është e rëndësishme që lexohet literaturë e gjerë për të njohur gjërat të cilat vërtetojnë dashurinë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. E para, njësimi Allahu subhanahu wa taala në ibadet. Me zemër, me gojë dhe me gjymtyr. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë shumë i interesuar për të mësuar njerëzve tauhidin, që të njohin Allahun në adhurim. Dhe ai ka bërë përpjekje të mëdha dhe ka sqaruar të gjitha shkaqet të cilat çojnë në shirk, në kufër. Të gjitha mjetet të cilat çojnë në shirk profeti sallallahu alaihi wasallam, domethënë i ka eliminuar dhe i ka sqaruar se kush janë. Prandaj kur i tha një burrë atij, "Masha Allahu ashit" Çfarë ka dëshiruar Allahu dhe ka dëshiruar profeti sallallahu alaihi wasallam tha e gjalteni lillahi niddan bal kul ma sha Allah wahda. Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha ati, a më bëre mua rival të Allahut? Përkundrazi, thuaj çfarë ka dëshiruar Allahu. Pra ky ishte një gabim në shprehje, një barazim në shprehje dhe jo në realitet. Por nga që është një gabim në shprehje, është shirk në shprehje. Në shirku vogël, shirk shprehje, profeti sallallahu alajhi wasallam ja korrigjoi shprehjen atij. Dhe i tha atij, a më bëre mua rival të Allahut? Thuaj çfarë ka dëshiruar Allahu. Pra Muhamedi sallallahu alajhi wasallam në shumë thënie të tij ka kërkuar për umetin e tij zbatimin e tauhidit. Kështu që gjëja e parë me të cilën ne demonstrojmë dhe shfaqim dashurinë ndaj Muhamedit sallallahu alajhi wasallam është që të braktisim idhujtarin, kufrin, shirkun, të braktisim bysnetnit, tyrbet, varrezat, vendet e mira, fallxorët, magjistarët, çdo gjë që vjen kundërshtim me fenë islame. Të braktisim mjetet edhe shkaqet të cilat shkojnë për në shirk, çojnë për në shirk dhe për tyra është dhe teprimin e lavdrimin në Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, sikurse e përmenda pak më parë. E dyta është ndjekja në mënyrë të përpikte sunetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe largimi nga bidati. Me dhëmë përparësi sunetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Në mos,
në agjënim, zeqat, haxh, urdhim për të mirën, dalim nga e keqja, në marrëdhënie dhe marrëveshjet me njerëz, në kontrata, për në gjitha çështjet e jetës. Gjitha ibadet dhe çështjet e jetës, të japësh përparësi sunetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Të zbatosh atë që ka urdhëruar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Të ndalosh nga gjë që na ka ndaluar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Nëse këto arrin, atëherë kjo është gjëja e dytë e cila vërteton dashurinë ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E treta. Edhe kjo mund të futet kjo e dyta, kupton? Të çosh sa më shumë salavate për profetin sallallahu alaihi wasallam. Derisa njëri prej sahabëve ka thënë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ata bëj gjithkohon salavat për ty, ka thënë baje. Kur të përmendet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, çu salavat mbi ta. Sepse profeti ka thënë el bakhilu men dhukirtu anda fala yusalli alayya. Ko prac është ai i cili kur përmendem në prezencën e tij, në praninë e tij, nuk çon salavat mbi mua sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu njohja e veçorive të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, profeti sallallahu alaihi wasallam është veçuar me disa gjëra, është dalluar me disa gjëra. Nga të gjithë njerëzit njohja këtyre veçorive janë përmendur në shumë libra. Për ty është një libër që ka bërë El-Aiz ibn Abdus Salam dhe Shekhu Albani ka bërë një tahqiq. Janë përmendur aty, domethënë 10 veçoritë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe shumica e tyre janë të sakta. Pashu ka përmendur për shembull El-Bayhaqi, As-Suyuti, El-Qadhi Iyad, ka përmendur mjaft për veçoritë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në librat e tyre. Për gjërave që vërtetojnë dashurinë ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është mbrojtja e sunetit të tij, ftimin e sunetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, luftimi bidatit, luftimi atyre që akuzojnë sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam, luftimi atyre që kërkojnë të largojnë njerëzit nga suneti i profetit sallallahu alaihi wasallam, luftimi neve të atyre që kërkojnë të lukundin njerëzit në sunetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra, të ftojmë në sunne, të mbrojmë sunetin dhe të luftojmë çdo rrymë, çdo ide, çdo gjë e cila bie ndesh me sunetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ose kërkon që ti largoj njerëzit nga rruga, nga suneti i profetit sallallahu alaihi wasallam. Për gjërave të cilat vërtetojnë në zemrën e robit, në zemrën e robit dashurinë për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është që të dojë shokët e tij, të cilët e mbartën sunetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, e mbrojtën atë, e përhapën atë derisa arriti tek ne. Ai që nuk don shokut e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, nuk e don Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nuk e don sunetin e tij, nuk ecën në gjurmët e tij, nuk ecën në rrugët e tij. Ka edhe shumë gjëra të tjera, të cilat e vërtetojnë dashurinë për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, por po mjaftohen me kaq. Dhe të tjera inshallah taala, ku jepë rastin që të lexojmë një libër specifik në lidhje me këtë temë. Elhamdullahu subhana. Ta bëjë dëmbimë të qëgjua. Elus Allah subhanahu wa ta'ala që ta bëjë për atyre të cive nuk hitë tega në kufit, i japë në qdo gjënë hafën e saj dhe pikër ishtë e duan Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i japë në pasijat i para të gjithë njëzve dhe para të vetëve të tyre, pa e të pruar në natërinë dhe madhërinë e ti sallallahu alaihi wasallam. Elhamdulillahi rabbil alamin.